Jam anëtari i kësaj partie, që nga fillimi. Po e keqja e sepse mua më humi karta edhe bëra një kërkesë që të kem kartën. E dyta kam thënë një llaf, ku erdhi Sali Berisha. Edhe i thash, vdekja është ligj për të gjithë, po inshallah mos vdeksha sa të shoh ty lart. Këtë, jo se kam leverdin ai, po di që ai mundohet si e si më mirë për popullin. Prandaj, llafet e tepërme janë fukarallëk, unë e thashë jam para, edhe djali im, po të kuptoni ku e kam, se ca të rinjët që mundohen hiqen si të ditur të mençëm, duhet gjithmonë të pyesim moshatarin, sepse u dogjëm na qulli, edhe tashi do t'i frym kozit, më kuptoj ku e kam, nuk e nxjerr emrin. Tashi me kaq, u falemderit për mundimin që bëtë.